Se kështë marrë një dykshu të tjera dhe qërë, si ta. Ti ishë këtu në vendjare? Si që këtu në që tjelo va tjion. 20 minuta për të funuar ambulatër të ngarkuar. Tu, aí, tu. E pra ti, ele me dá. É, é que é mistura, é o que é.